Shqipëria kalon në finalen e Eurovisionit, Alis tashmë ka triumfuar mbrëmjen e djeshme dhe e ka çuar Shqipërinë në një hap, le themi, përpara dhe më pranë se kurrë një fitore të mundshme, le të shpresojmë të Eurovisionit. Si e patë gjithë performancën dhe çfarë kishte të veçantë kjo këngë? Dëgjo, performanca ishte dramë, ti ndërkohë që dëgjoje këngën, ishte dramë në kuptimin e fjalës që shumë e, e bukur dhe dramatike, ë, ajo që ne shqiptarëve na na përket. Më qartë Ballkanit në përgjithësi. Ajo që më ka bërë përshtypje ishte që në komentet, uh, Alis është kënga më e klikuar në Instagram. 3.8 milion është tani nga nata e, e dytë. Unë e kam bërë check pak më parë, është 3.8 milion views, është më lart se çdo se çdo pretendent tjetër që duhet ishin fitues të të uh, semifinal do të të uh, gjysmë finales së dytë. Australia është në vend të dytë me 3 milion, po Alis është në vend të parë me 3.8 milion. Ajo që do të sillja në vëmendje është që drama jon, un kam frikë se nuk uh, i përshtatet realitetit europian dhe ne penalizohemi nga kjo gjë. Po të shikosh, po fitojnë këngë ku ti për tekste ke unë nuk jam lodra jote o ti djalë budalla, ose nuk uh, po fitojnë tekste të tipit që unë jam zjarr sot, po ti ku je që të më shuash. Dhe nuk po fitojnë tekste që realisht janë tekste të dhimbshme. Ke Rona Nishliun, me sus, ke Eugen Bushpepën që ishte mrekulli, ke Jonida Maliqin, uh, që ishte, nuk e di, perl, kishe çdo vit ke pasur, uh, ne kemi pas zëra shumë të mirë, absolutisht, tekste shumë të bukura, absolutisht, por nuk i përshtaten realitetit europian. Dhe ajo që mua më bën përshtypje është se familja është e rëndësishme në Ballkan, është e rëndësishme në Itali, por në pjesën tjetër të Europës, për mua, me sa unë kam parë, është një gjë që ti kalove 18 vjeçën dhe ty s'të pret më nëna tek dera e shtëpisë. Shpresoj shumë të na e kuptojnë dhimbjen, shpresoj shumë të na e kuptojnë mesazhin e këngës, shpresoj shumë që Alis të ketë një renditje sa më të mirë, absolutisht, por tek fitoria nuk shkoj dhe nuk shkoj vetëm për këtë arsye, sepse ne e para nuk na duan që të fitojmë. E dyta, ne nuk kemi një, një lobim të fuqishëm siç ka Greku, siç ka Serbi, siç ka Italia, siç ka Spanjolli, siç ka Spanjolli madje e ka aq të fuqishëm sa që i tha e, e, Eurovisionit mirupafshim, edhe nuk i pa fare, po uh, nuk ne nuk funksionojmë me lobime. Ne nuk funksionojmë me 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 skemat e Eurovisionit. Ne edhe në votim jemi krejt ndryshe nga të gjithë. Ne nuk jemi gjeopolitik. Ne me të vërtetë vlerësojmë këngën, ndërkohë që Eurovisioni është një konkurs gjeopolitik. Ukraina i jep pikë Rusisë. Rusia nuk është fare tani, po dikur Ukraina i jepte 12 pikë Rusisë, Rusia i jepte Bjellorusisë, Bjellorusia i jepte Moldavisë. Do me thënë, është një rreth vicioz, Finlanda Suedisë, Suedia Norvegjisë, Norvegjia Danimarkës, do me thënë, ata uh, i çojnë pikët midis njëri tjetrit. Ne në Ballkan nuk na do as Mali i, i Zi, nuk na do as Serbia, Kosova që na do nuk është pjesë e Eurovisionit, Greqia dihet që jo, jo nuk na do, por më bëri përshtypje që shumë serb dhe shumë grek që na e kuptojnë hallin, sepse janë në të njëjtin hall siç jemi ne, e kishin vlerësuar këngën me 12 pikë në YouTube dhe thonin me krenari që ishin serb dhe pëlqenin Shqipërinë. Kjo gjëja mua dje më ka prekur realisht. Shpresoj shumë që të kenë një performanca ishte magjike, domethënë ndërkohë që ti dëgjoje këngën, ty të bëheshe mishi kokër, themi neve. Ë mesazhi ishte shumë prekës. Kënga i është për mua është bala, është një nga baladat më të fuqishme që ka pasur ndonjëherë Eurovisioni, ëh, dhe unë realisht pas Rona Nishliut, se për mua Rona Nishliu është on top, është në vendi i parë, është uh, Alis tashti në vend të dytë dhe në vend të tretë për mua është Juliana Pasha me All About It, It's All About You, që është një nga dhe ajo ka qenë një nga këngët më të bukura. Shpresoj shumë që të vlerësohemi, dyshoj që do vlerësohemi, shpresoj që të arrijmë një vend të mirë, po dyshoj që do na japin një vend të mirë dhe Shkodra elektronike që harrova ta përmendja. Ndjesë, por Shkodra Elektronike vjet ka thyer rekord në marrjen e votave nga publiku, ka qenë në vend të dytë, por si juri, juria neve nuk na jep vota. Këtu është problemi, se ne votojmë, ne kemi diasporë të fuqishme, neve votojmë, ne marrim votat e publikut, por ne s'marrim votat e jurisë, se ne juria nuk na kupton ose nuk do që të që të na kuptojë. Megjithatë unë i uroj Al, Al, Alisit suksese, shpresoj realisht shumë që të që të jetë, të jetë sa më lart. Elton ka pasur dinamika mjaft të forta në Ferma VIP, ku më kryesore le të themi e javës ishte edhe përplasja e Moza Ahmetit me Zhakun, ku ndër të tjera janë përplasur për ish burrin e Moza Ahmetit. Çfarë ka ndodhur realisht dhe çfarë ka ndodhur jashtë shtëpisë, pra jashtë fermës? Atëherë, ë si fillim mirë do doja që ta nisja që Zhaku ishte një karrem shumë i bukur për Mozën, ose të paktën u tentua që të ishte një një karrem, për ta futur Mozën në lojën e Zhakut dhe për të nxjerrë mbase një tjetër anë të Mozës, ose një një Mozë më të keqe, një Mozë më të më të ligë. Ë di që sipas burimeve të mia, di që është një lojë e tëra lojë e produksionit, për këtë e di shumë mirë. Ë di që është një instruksion që është dhënë Kastile. Ë më pëlqeu shumë zgjuarsia e Mozës, e cila e kapi situatën menjëherë, që kur e dëgjoi Zhakun tha që kjo absolutisht që nuk ka ardhur për mua. Për sa i përket historisë që Moza realisht ka thënë, është e vërtetë 100%, Zhaku është ishi i ishit të Mozës. Kështu që ë është një histori e vjetër që daton shumë vite më parë, ku Moza Ahmeti pas ndarjes nga ish bashkëshorti, Zhaku ka qenë e lidhur me ish bashkëshortin e Mozës dhe ai tashmë është një ish edhe për Zhakun. Më pëlqeu kjo gjë që Moza ja përmendi sepse ë donte t'i tregonte Zhakut që shiko unë ty jo vetëm që të njoh shumë mirë, po edhe për më tepër unë e di shumë mirë sepse ti ke ardhur këtu brenda në fermë. Kështu që deri diku ishte një stopim që i tha që i i, i tha Zhakut. Ë men, ky është mendimi im, është gjëja më e mirë. Unë e di pak a shumë historinë jashtë, e di, unë e njoh, uh, kam fatin që t'i njoh që, që të dyja si personazhe. Zhakun e kam takuar jo më larg se përpara se të hynte në, në fermë madje. E di dhe të tërë historinë se si ka qenë se si ka qenë atëherë. Mediat rozë atëherë kanë folur ato pak media rozë që neve kemi pasur. Kështu që për mendimin tim ishte gjëja më e mirë që që Moza ka bërë. Elton në fakt edhe Zhaku është një proces divorci, a të shkojmë pak të aludojmë, a mund të ketë qenë ishi i Mozës shkak për ndarjen e Zhakut apo s'ka lidhje kjo gjë? Jo, me sa di unë Zhaku ka rreth një vit që është në proces uh, divorci, edhe unë e kam menduar që duhet të ishte divorcuar. Unë e mbaj mend që kur Zhaku ka qenë vjet tek ferma, ka qenë një proces uh, divorci, jetonte midis Shqipërisë dhe dhe Gjermanisë, se Zhaku ka jetuar për një kohë të gjatë në Gjermani, ë uh, konkretisht në Mynih ka qenë dhe atje ka qenë e martuar, di që djali është me të shoqin dhe atëherë djali ka qenë me të shoqin, kur Zhaku ka qenë në Shqipëri, kur, kur Zhaku ka qenë këtu dhe bënte fermën VIP, kështu që nuk ka lidhje, nuk ka ndikuar fare absolutisht, thjesht është një proces që normalisht ka vite ftoje dhe tashti janë ka rreth një vit që me sa di unë janë në proces divorci. Ndërkohë, në fakt një video është bërë mjaft virale që ku dukej Sara Karaj e cila flet lidhur me informacione që ajo merr, të paktën ashtu është interpretuar video, brenda ferma. Jo, nuk është interpretuar video, video është, video është reale dhe më fal që po ndërpres, video është reale, video është e qartë, duket jo, qartë. Jo, është reale, është reale. Ideja është a është përmbajtja në kontekstin që ajo merr informacione për çdo gjë apo ishte në kontekstin që ajo i ka marrë informacionet më përpara dhe e di çfarë si funksionon ferma dhe ferma e, e vërtet. 100% e vërtet. Ajo merr informacione në kohë reale. Unë e kam thënë me kohë, për sa kohë Sara ka qenë një ish punonjëse në Tring, është një influencer dhe është shoqja e Arbanës, Ë patjetër që ka një lloj favorizimi, duam s'duam ne, e pranojmë apo s'e pranojmë, favorizimi është i dukshëm. Me jo vetëm, shiko, Sara nuk është se është një vajzë që nuk ka uh, aftësitë e saj për të për të arritur aty ku është, absolutisht, ka meritat e saj etj etj. Por të kesh fa favorizimin e produksionit të bën akoma dhe më të pathyeshme. Siç e kam thënë dhe më parë, unë e krahasoj Sara Karajn dhe Moza Ahmetin, unë i paralelizoj me Olta Gixharin dhe Luiz Ejllin. Produksioni ka vendosur në fillim që fituesi i kësaj i këtij viti të jetë një femër dhe pak por e sigurt fituesi i fermës është një femër. Ëm um, tjetër gjë që mm, kam parashikuar ka qenë që të gjithë aktorët e ka, gjithë kasti i filmit Pasaporta me përjashtim të Akilit që doli jashtë skenarit dhe u detyruan e nxorën, e përjashtuan, ë uh, do të jenë pjesë e finales. Kështu që edhe kjo pak por e sigurt. Që Sara merr informacione në dhomën e Agait, kjo është 100% e verifikueshme. Dëgjo. Të thuash unë e di se çfarë është thënë në fan club, do të thosh që ty dikush të ka ardhur dhe të ka thënë se si është puna. Unë pres si të merret po i njëjti vendim që u mor dhe me uh, Gresën. Uh, që Sara merr informacionin në dhomën e Agait, kjo është pak por e sigurt. Të dish se çfarë thuhet në uh, në fan club, për sa kohë ti je mbyllur, je i izoluar. Tashi dy janë variantet. O ti kur ke vajtur për në spital, që është ajo teoria ime që unë them që mund të ketë vajtur në shtëpi Sara Karaj, sipas informacioneve që unë kam marrë, dhe ti ke marrë gjatë kohës që ti ke vajtur në spital apo në shtëpi, ke marrë vesh se çfarë është thënë në, në fan club, ose dhoma e rrëfimit Sarën e ka informuar për çfarë është thënë në fan club. Kështu që si në të dyja rastet, si, si kjo si ajo, është një shkelje shumë e rëndë e kontratës. Shpresoj që të merret e, të, të, të merret një vendim edhe nga Agai ose të detyrohet siç u detyrua Gresa për të lënë fermën VIP, ose të kalohet të, të sqarohet e tëra kjo situatë. Kështu që unë mendoj që favorizimi është i dukshëm, unë mendoj që uh, këto gjëra janë po ndodhin rëndom tashmë në në uh, çdo reality show që po kthehen në një lloj shoqënia show. Të bëra një paralelizëm pak më parë midis Sara Karajt, Moza Ahmetit dhe Olta Gixharit dhe Luiz Ejllit. Në, në, në të dyja rastet, produksioni kishte projektuar si fituese një femër. Në kohën kur ishte Olta Olta, Olta Gixhari ishte parashikuar Olta Gixhari për të qenë uh, fituesja e Big Brotherit, mirë po, uh, produksioni nuk e dinte që do kishin përpara një pengesë shumë të madhe dhe të pakalueshme që ishte Luiz Ejlli, i cili u kthye në një fenomen dhe vazhdon të jetë një fenomen. Në këtë rast kemi uh, Sara Karaj dhe Moza Ahmeti dhe pra produksionit i ka dalë situata nga dora duke pasur parasysh që Mimoza Ahmeti tashmë është kthyer në një fenomen të fermës, ajo po e bën fermën, njerëzit po e ndjekin prej uh, Mozës, është prapë një pengesë shumë e madhe. Me të gjitha këto lëra që po bëhen, me futjen e këtyre banorëve që po mundohen të, të sulmojnë Mozën, me uh, me dhënien e informacioneve Sarës për ta bërë për ta dobësuar Mozën, patjetër për ta dobësuar uh, Zhaku për të dobësuar Mozën, uh, Indri për të dobësuar Mozën, Vanessa për do, për të dobësuar Mozën, domethënë janë një grup lojtarësh që po mundohen për Vanessa është Dea Michel për mendimin tim. Indri është uh, Amo Zaharia për mendimin tim. Domethënë është një lloj skenari pak a shumë i njëjtë, o ne jemi bërë shumë ekspert dhe dim t'i dallojmë gjërat shumë mirë, o këta kanë ceduar në bërjen e skenareve sepse po përsërisin të njëjtin skenar siç është përsëritur në Big Brother VIP 2. Domethënë është mot a mot, është po e njëjta gjë. Sara Karaj është Olta Gixhari, Vanessa është Dea Michel, Amosi është Indri e këto gjërat e tjera kështu nga pas që vijnë. Kështu që mendoj që prap. Por ndryshe nga Big Brother VIP 2, tek ferma do të ndaloja sepse ka një problem tjetër. Në qoftë se juve duhet ta keni vënë re, Arbana thekson her pas here që vendimtare është sfida. Për sa kohë është sfida, në qoftë se nuk do të merren për bazë votat e publikut për të nxjerrë fituesin, po do të merret në bazë kush e fiton sfidën, kam frikë se me këtë pikë, këtë vit, produksioni do të arrijë të nxjerrë fituesin që ata dëshirojnë që të nxjerrin dhe jo atë që publiku dëshiron. Shpresoj shumë që të jem gabim, realisht, sepse ne meritojmë të kemi një fituese të fermës për herë të parë, uh, jo për herë të parë, për herë të dytë, se për herë të parë ka qenë Dionisi, fituesi i publikut realisht dhe pastaj Big Basta për mua nuk ka qenë ose le të themi ka qenë i favorizuar dhe nga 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 produksioni. Ndërsa këtë vit Moza Ahmeti e meriton 100% fitore. Shpresoj shumë të mos zgjidhet në nëpërmjet sfidës, jo se Moza mbase nuk është e aftë për ta fituar, po mbase sfida mund të jetë favorizon me logjikë një vajzë 20 e ca vjeçare se sa një grua 62 vjeçare. Nisur nga kjo do të shikoja një çik edhe faktin pse opinionistët vazhdojnë dhe godasin Mozën ose godasin. Godasin në mënyrë të tërthortë Mozën, duke i përmendur djemtë e shtëpisë e tjerë e tjerë. Mendoj që janë në rrugë të gabuar dhe shpresoj shumë të mos jetë ajo që Akil Varfi ka thënë që ka lexuar një letër ku Moza pak para finales do të eliminohet. Pikërisht këtu te Akili doja të ndalesha pak, besoni që ai mund ta ketë lexuar një gjë të tillë? Absolutisht, dëgjo, unë mua më ka ardhur keq që uh, unë prisja që Akili të, si jo duke përjashtuar nga kasti i filmit Pasaporta, se uh, nëse ti vë re këtë vit ferma është ndarë në shoqet e Arbanës dhe kasti i pasaportës. Dy janë që nuk janë shoqet e Arbanës, që është Mimoza Ahmeti dhe gazetare që ka hyrë tashti. Uh, Akilit më vjen keq që ka dalë dhe unë besoj 100% që ai e ka lexuar atë letër. Po flasim për njerëz që skenarin e kanë të parapërgatitur, po flasim për regjisor filmash, i cili ka ngritur një lloj telenovele brenda. Uh, u tentua, pse do thuash ti? Unë këtë gjë e kam kuptuar që në rastin kur Indrit dhe Vanessa do lidheshin njëri me tjetrin, por kur Ola dhe Adioni u lidhën bashkë, menjëherë u urdhërua ndarja e Indrit nga Vanessa. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që pas daljes së Olës u urdhërua bashkimi i Indritit me Vanesën, sepse në konceptin e një telenovele, ku nuk ka histori dashurie, nuk ka telenovelë. Është e tëra një sajesë e produksionit. Pastaj, ajo që doja të thoja tjetër është oportunizmi i Indrit, ë, se dhe këtu dhe në këtë rast prap situata po i del nga kontrolli. Ndërkohë që Indri ka qef Sonin, sepse e shef si një femër të arrirë etj etj dhe do të jetë krah saj, ndërkohë ka Vanesën që po e shtyn çdo ditë akoma dhe më larg, nuk është se ka ndonjë lloj feeling. Kështu që unë e besoj 100% atë që ka thënë Akili, unë besoj çdo gjë çfarë është shkruar në atë letër. Të njëjtën gjë ka ka ndodhur dhe në Big Brother VIP 2 atëherë kur unë e kam publikuar madje se çfarë do ndodhte çdo prime, unë publikoja se çfarë do ndodhte, kush do dilte, si do hynte, si si do bënte, çfarë do kush ishte çfarë ato skaletat e famshme. Kështu që e njëjta gjë ka për të qenë është edhe këtë vit edhe po e e besoj 100%. Elton, duhet ndalem edhe te një çift i cili u krijua te Ferma VIP dhe tashmë kanë marrë një hap mjaft të rëndësishëm pas daljes nga ferma. Bëhet fjalë për Olën dhe Aldionin. Çfarë ka ndodhur me këtë çift pas daljes dhe a kemi një hap të rëndësishëm në jetën e tyre? Prezantimi me familjen, për mendimin tim, është një nga hapat më të rëndësishëm. Kështu që në vajtja e Adionit në Malësi të Madhe, takimi nga familja, pranimi i lidhjes së tyre, më pas shijimi i i nat i i, i natës që kanë kaluar bashkë, për mua është një konfirmim i lidhjes, është një konfirmim dashurie. Unë jam gjithmonë pro çifteve që ka dashuri dhe jo pro çifteve që lidhen në një reality show për lojë. Kështu që unë i uroj më të mirën çiftit, më vjen shumë mirë që tashmë ata i kanë punët mirë njëri me tjetrin dhe ajo që më vjen më mirë është që u shkëputën totalisht nga ferma dhe të njihen si Ola dhe Adioni dhe jo si Ola dhe Adioni i fermës. Ka pasur një dron në Ferma VIP ku është folur se është dron i dërguar nga Flor Mumajesi për Sonin. Sa e vërtetë është kjo? 0%. Unë kam pasur një komunikim shumë të afërt me njerëz shumë të afërt si me Florin, po mos shkoj dhe më tej, se me kë, jo, nuk është e vërtet, nuk ka çuar asnjë dron për Sonin. Ë është një gjë e stisur, nuk e di se nga kush, shpresoj shumë të mos jetë nga produksioni për t'i dhënë Sonit zemër, po do më pëlqente uh, që gjërat të ishin reale. Do më pëlqente që të mos përfshiheshin njerëz nga jashtë brenda e të mos krijohej kjo mm, ë. Tymnaja, a është ky, domethënë, ne duhet të shiko, ferma po kthehet në një lloj Big Brotheri. Bukuria e fermës është se nuk ishte Big Brother. Dhe nuk e di pse këtë vit ferma është bërë Big Brother. Nuk është më në e kemi thënë dhe në një intervistë tjetër bashkë, nuk është më në plan të parë marrëdhënia e njeriut me kafshët, natyrën, punën në fshat etj etj. Jo, ajo që po bëhet është marrëdhënia midis njeriut me njeriun, sherret, debatet, ofendimet, bullizimet, lidhjet e dashurisë etj etj. Dhe nisur nga kjo, prapë është menduar të sillet një dron me që të bëhet një lloj paralelizmi, sepse ka pas Moza drone që i kanë vajtur nga këngëtarë të ndryshëm, tashti i çojnë Sonit dron që ja ka sjell Flori, Flor Mumajesi. Ose është një Flor tjetër, po absolutisht jo Flor Mumajesi dhe për këtë jam shumë i sigurt. E di. Duhet diskutoj edhe një sherr që është përfolur në media ditët e fundit lidhur mes Rozana Radi dhe Rezarta Shkurtës. Besoni që po rikthehet edhe një herë përplasja e gocave ndodhur shumë vite më parë? Jo, nuk e besoj. Shiko, Rozana është një vajzë aq e pjekur, është një vajzë aq e zgjuar, është një vajzë me aq këmbë në tokë, saqë nuk mund të bjeri kurrë pre e provokimeve. Dhe story që ka publikuar ka qenë një nga gjërat më më me klas dhe më me fines që një personazh publik bën. Kështu që pavarësisht provokimeve, pavarësisht dëshirës për të qenë në qendër të vëmendjes, që personi tjetër në fjalë që un kam një konflikt interesi me të dhe nuk kam ndërmend që t'i përmend emrin, po personi tjetër në fjalë ka arritur dhe provokon apo bën, ka pritur një reagim nga nga pala tjetër për të qenë ajo në qendër të vëmendjes. Se këto njerëz i përdorin këto gjëra për të pasur sukses në biznes, për të qenë më të përfolur nëpër rrjet, sepse i ka harruar, i, ke, i, i kemi harruar kush janë. Realisht personin tjetër në fjalë nuk e njeh më më njeri, nuk nuk e di më kush është. Nuk e di më se me ça merret, dim që bën ato fotografi deri këtu. Po Rozana Radi është në treg, vazhdon të jetë, është tekst shkruese shumë e mirë, është një këngëtare shumë e mirë dhe tashmë është dhe një moderatore shumë e mirë. Kështu që dashja e të marrurit vëmendje nga Rozana për mua është një hap i dështuar. Jo vetëm që s'ka sherr nga ana e Rozanës, po as i është përmendur emri personit tjetër.